Efi debaton me Qetsorin, nuk ke bythë ti të merresh me Luizin. Qetsorin nuk donte të dëgjonte asnjë nga fjalët e Efit dhe filloi të dilte në mbrojtje. Ai argumentoi se nuk i trembet Luizit dhe se është një konkurent i fort në loj. Ai tha gjithashtu se ndihet i tradhtuar sepse mendonte se do t'i merrte paratë, por e gjitha ishte një plan për ta nxjerrë nga loja. Efi u përpoq ta qetësonte dhe t'i shpjegonte se nuk donin ta lëndonin. Por Qetsori ishte shumë i mërzitur për ta dëgjuar. Ai i akuzoi ata se ishin egoist dhe mendonin vetëm për veten e tyre. Debati mes Efit dhe Qetsorit u përshkallëzua me shpejtësi dhe u desh të ndërhynin konkurrentët e tjerë për t'i penguar ata të dilnin fizikisht. Ishte e qartë se tensioni në shtëpi po arrinte kulmin dhe duhej bërë diçka për të shpërndarë situatën.